Edhe pse pakjav në ndajnë nga fillimi i muajt të Ramazanit, periudhës më të shenjtë për besimtarët musliman, xhamia e qytetit të Librazhdit është lënë në kushte të mirueshme. Qytetarët kanë shprehur shqetësimin e tyre për gjendjen në të cilën është lënë xhamia në prag të muajit të shenjtë, duke dërguar edhe foto. Objekti është lënë në dorë të Zotit, pasi komuniteti musliman shqiptar nuk ka lëvruar fonde për përmirësimin e infrastrukturës ndërtimore të xhamisë. Kreu i komunitetit musliman shqiptar Bujar Spahiu nuk ka ngritur as gishtin për tregulluar xhamin për besimtarët. Rasti po bëhet për herë të parë i njohur për publikun dhe besimtarët musliman nga ajo që Albania. Spahiu, i cili ka mbledhur mijëra euro për turqin dhe i kanë mbetur stok pas refuzimit të Erdogan, pse nuk i investon në këtë xhami për besimtarët shqiptar? Vendi i faljes së besimtarëve të fesë islame ka dritare të thyera, me subatime të rëna në tokë. Lagështira ka mykur muret dhe minaret janë shkatëruar. Jo që, kjo është gjendja e xhamisë në Librazhd, e vetmja xhami që ka qyteti i Librazhdit është për të ardhur keq. Kur shikon që xhamiat e fshatrave të thellë dhe pa njerëz janë të reja, me të gjitha kushtet, xhamia nuk ka asnjë investim, dritare të thyera, nuk ka as kondicioner, shprehen qytetarët e Librazhdit për redaksin ton. Me ardhjen e Ramazanit, falja do të kthehet një proces të vështirë për të kryer nga besimtarët musliman, por më tepër është e padrejtë moralisht që një objekt fetar i një rëndësie të lartë të lihet në këtë gjendje. Qytetarët e Kuksit kanë denoncuar po ashtu kushtet e xhamisë së Kuksit. Përshëndetje Joqë, kjo është xhamia e lagjës së re në Kukës, e ndërtuar para pak vitesh, dhe në të dy anët e saj ka krijuar plasaritje muresh, shprehen ata për redaksin tonë.